Pse shenjat e hershme të autizmit janë konfuze? Shpesh prindrit reagojnë me të drejtë sepse ka një mbivendosje të shenjave të një fëmije me autizëm ose që është në proces diagnostikimi me sjelljet e një fëmije që nuk është në autizëm. Përsa i takon autizmit, autizmi është një tërsi e sjelljeve e vështirësive që fëmija paraqet, të cilat janë studiuar dhe kategorizuar. Nuk ka ekzaminime mjekësore që diagnostikojnë apo vlerësojnë autizmin. Ajo çka ne bëjmë është një vlerësim dhe një studim nga jashtë i sjelljeve të fëmijës. Duke qenë se këto sjellje janë sjellje njerëzore, ato mbivendosen me sjelljet e një fëmije që nuk është në autizëm. Kur ne i vlerësojmë të gjitha sjelljet bashkë, i vendosim brenda një modeli të caktuar, shohim frekuencën dhe intensitetin e tyre, vlerësojmë mungesën apo praninë e disa sjelljeve, atëherë ky është autizmi.